pas shpjegimit të gjyqit do duhet ndaja me shikuesit edhe një detaj i cili deri diku është kjo Shqipëria sot me fatkesisht, por kjo familje e cila ka çuar në spital për një pastrim apo sistemim të higjienës orale, ndoshta edhe për një heqje dhëmbje apo dhëmballet në një fëmijë të mitur, kjo do të sqarohet më tej. Për pastrim thotë. Kemi rënë dakord me spitalin privat dhe po, për pastrim të gjyshi dhe me doktorin Roland Gjagjo kemi paguar 300 euro dhe kemi rënë dakord paguen dhe një vlerë tjetër për 103.000 lekë të reja, pra afër 1.300 euro ose 1.300 e pak euro, një familje shqiptare detyrohet fatkesisht të blej vdekjen e një të mitur. Ja, nëse, për ja, për gjithë të pagesa, kjo është e gjitha, a, për ndërhyrë në... Arsen, se do shpjeguar kjo për të pastruar dhëmbët, për të pastruar dhëmbët. Gjithë të pagesa për të pastruar dhëmbët dhe një vogëlushi 3 vjeç? Si babai Brianit ngushëllime, është e rënd fakt, por për çfarë i paguat këto para? Për çfarë quhet çunin në stomatolog, në klinik? E çum për të rregulluar dhëmbët. Dhe e morëm në mënyrën më të tmerrshme. Keni një apel për institucionet, pak të në kontakt në e parë, ajo qka unë kam këmgullur është, ju nuk keni një përgjigje. Jo, ja po të them unë, sepse djali nuk ka mundësi. Më dëgjo, po gjysh. Është keqardhje madhe që populli shkret paguan taksa dhe ngelet në dorë të këtyre kriminelve. Ministria e Shëndetësisë e ka për detyrë ligjore, ka një zëdhënëse që paguat në gjaku i njerëzve për të deklaruar dhe për të thënë të vërtetën publikisht. Edhe policia ju sot e 5 ditë nuk e keni të vërtetën. Asnjëherë, po jo nuk e kemi të vërtetën. Ne nuk e dimë se çfarë është bërë. Kemi bërë një denancim, por nuk dimë çfarë dhe pse dhe cila është. Ju ka thrit prokuroria policia? Jo, nuk na ka thritur. Dhe tjetra dhe policia. Duhet ta kishte arrestuar këtë kriminal.